Por njëkohësisht në kuadër të drejtorisë policore të Prishtinës është i paraqitur me organin programin e ri edhe drejtoria e kryeqytetit, e që sipas strukturës së organigramit ne kemi përfshirja të stacionet, tri stacionet policore, qendra, jugu dhe veri, njëkohësisht në kuadër të drejtorisë së kryeqytetit ndër paraqitur edhe njësia reagimit të shpejtë, njësia e hetimeve unike që është i përbën hetimet e tri stacioneve policore që janë në kuadër të kryeqytetit, po ashtu është paraqitur edhe njësia e trafikut rrugor në kuadër të drejtorisë së kryeqytetit. Në periudhën janar-gusht 2024, e që është e krahasuar me 2023, të gjendjes sigurisë në përgjithësi në rajonin e Prishtinës. Drejtoria Rajonale e Policisë në Prishtinë ka shënuar ulje të numrit të përgjithshëm të rasteve prej -2% në raport me periudhën e njëjtë të vitit 2023. Në periudhën janar-gusht 2024, Drejtoria Rajonale e Policisë në Prishtinë ka shënuar ulje të numrit të përgjithshëm të veprave penale prej -2.3%. Është shënuar ulje në numrin e veprave penale, tek vrasjet -14.3%, tek lëndimet trupore -2.6%, tek vjedhjet e rënda -21.6%, tek vjedhjet në përgjithësi -15.3%. Vlen të potencohet gjithashtu se kemi pas një ngritje të veprave penale të lëndimeve trupore dhe grabitjeve, që është një rritje që në kuadër të grabitjeve, kur e potencojmë kështu grabitje, begi rënë, dhe më thonë, ndëgjuhot, por është një numër, jo të gjithë numër i këtyre grabitjeve, ka të bëjmë me numër e grabitjeve që ka ndodhë në për banka apo diçka tjetër, por më tepër janë vjedhje grabiqare sa bënë pjesë në grupin e grabitjeve, po kështu janë cilësu dhe si shifër kemi një rritje prej njëtë të letë të numërit të vepra penale të grabitjeve, po ashtu dhe grabitjeve në tentativë. Gjithashtu kemi në ngritje edhe numërin raportimeve të rasteve të dhunës në familje, e që këto mund të theme që kjo vjen si rezultat i vedisimit të qytetarëve për të raportuar, apo të viktimëve për të raportuar rasteve të dhunës familje, po mund të theme që vjenë si rezultat edhe i ngritjes e besueshmërisë së qytetarëve tek institucionet cilët të mirën me trajtimin e këtyre rasteve. Projekti sa i përket sigurisë në shkolla do të të përfshin si zakonisht është misioni i policisë, i cili është i njohur për ju. Pastaj kemi në qëllimin, do të elaborojmë gjitha ato masa cilat mirën proaktive në identifikimin, parandalimin, luftimin dhe zbulimin e veprave penale, do të cilëve devijante në shkollë, do të përfshin edhe masa që ndërmerrim na, do të planet operative, projekte të ndryshme, do të aprujmë një statistikë për një periudhë e janar qërshorë dhe një krahasim me vitin 2023-2024, cilat vepra kanë qenë më të shpeshta që ndërlidhen në aspektin e sigurisë. Në shkolla do të ndalmi tek rekomandimet e vitit 2023 edhe të arriturat gjatë periudhës vijuese edhe njëkohësisht do të vazhdojnë me rekomandimet për periudhën 2024-2025. Lavdojmë mundësisht të vazhdojmë. Do të thotë qëllimi i si misioni, vazhdojtë të misioni, do të qëllimi. Misioni policisë nuk kësha pas dëshirë mi marë shumë ku, është i ditën të të krimi një ambientit sigurt për gjithë qytetarët Republikën e Kosovës, për mes ofrimit dhe rrujtjes pronës private, publike, mi gjitha jetës e njerëzve, në bashkëpunim e natyrshme me partnerët në baza ditore dhe në forma tjera, cilë të mundohemi me mi arritë objektiva tonë. Si qëllim, kemë, dhe të thotë, luftimin, identifikimin, parandalimin dhe luftimin e gjitha dukurive negative në shkolla edhe për rreth tyre. Është shumë e natyrshme edhe njohën se asë një objektiv në këtë kontest që e përmenëm nuk do të ishte i mund shumë pa një bashkëpunim shumë ngusht edhe ju falenderoj që këtove që e kemë reciprok, dhe të thotë, pa bashkëpunim juve nuk ka mundësi më arritë këtë qëllim. Vazhdo. Potencum pak më herët në kuadër të ofrimit të sigurisë në shkolla, ne kemi plane operative që realizojmë nga nivelli lokal dhe nga nivelli rajonal,
cilat janë pothuajse permanente me fillimin e vitit të ri shkollor, siç është plani i vitit të ri shkollor, siguria në shkolla, pastaj planet që janë ka paskos me mbarësisht për zhvillimeve, si është testi i arritshmërisë, testi i maturës, po dhe planet tjera specifike, cilat realizohen mbarësisht prej trendit krimit edhe informacioneve që ne i pranojmë nga tereni e njëkohësisht edhe nga ju edhe në bashkëpunim me juve. Do të thotë jemi partner, jemi mbështetës, në rrasë të caktuar jemi edhe iniciator të aktiviteteve ndryshme sportive, edhe njëkohësisht me kërkesë juaj, po njëkohësisht do të thotë si shkëmbim të informacioneve kemi shpesh mbështetje juve në kontrollim të shkollave të ndryshme në parandalim edhe thjesht largim të mjeteve të ndryshme të që janë prezente tek nxënësit. Përveç planeve operative, drejt informimit, vedisimit edhe njohurive të reja për gjithë nxënësit, na natyrshëm bashkëpunim me juve dhe aprovim prej DKO-ve edhe prej drejtorëve të shkollave, sa të na ofrojnë kushte edhe mundësi. Ne ofrojmë, do thotë, ligjërata në tema të ndryshme, po besoj që janë të dukshme mi po, nëse jo pi potencoj, po veç unë di që janë njohni për juve krejt. Se një vazhdojmë me ju na ja provoni, na vimi ligjërujmë. Së dhe të kemë tema për përdorim narkotikve, parandalim nga smime seksuale, respektimi shëllëshmëris, bullizmi, siguria, këmsorve, trafik, dhuna, familje, e kështu me radhë. Aktualisht jemi duke ligjëru temën siguria këmsorve në trafik, të thëtë është me nëzënës të ciklit këtollit, të duke humbojt. Përveç planëve operative, kemi dhe projekte dhe fushata të realizura, si që është festë me zemër ju me arë, iniciativa për shkollat sigurta, parandalimi edhe unës me strinjve. Potencova ma herët, se do t'ju informojmë me numrin e rasteve, dhe të të një krahasim është viti 2023 me vitin 2024, fatkeqësisht kemi një ngritje të letë të numrit rasteve, dhe të 85 me 105, korespondon numri rasteve. Rastet më të shpeshta në dhe për rreth shkollave, për 2024-2023, për bëse që besheni tabelin, dominojnë lëndimet e letë e grupore, se do të atë i rrahjeve në zëndzbe, pastaj sërmet, posedimi arme të shtofta, që është një ngritje 100%, gaspimet seksuale, kanusjet, lëndimet rënda trupore, edhe posedim të substancave narkotike, që viti 2024, për bëse që besheni ka shumë një trend të rritjes, për 50%, dhe të 6-4. Objektiv që ka qenë dhe të numri i ngritjes ligjeratave, kur dalim atje poshtë e rekomandimet e shumë i këtë pikë, dhe të këtë vetë bashkëpunim me ju, ka shënu një trend në rritje. Është rubrika parë numri i shkollave ku është ligjeru dhe sa është numri i rritjeve, dhe të 184 nëse përshof mirë. 164. 164. Së po kërëpshef me një gjithë syzat, së po duhe me pranu që kënë pëllu më plakë. Këtë i ka dhe drejtë. Edhe numri në dzansëve, dhe të thëtë është jemi në rritje, dhe të thëtë pjesë e legjerimit që e kanë djekë legjerot, është bukë në rritje. Numri i shkollave, natyrshëm, e determinon tash këtë pjesë që është në ngritje. Këto janë disa loje nga mjetët të konfiskuara, po të në fatë keqësisht prej policisë të nxënësit. Është si rezultat edhe bashkëpunimit, koordinimit, informimit nga në ju. Një shqetësim që kam ngritë edhe vitin e kaluar, e që nuk ka gjithë zgjidhje, e përmandët dhe inspekcionën dhe pikrisht ata dhe duhet ishin sot këtu. Siguria e fëmijëve jashtë objektit shkollor. Atu ku jemi të rrethi, do duhet të mbyllej ajo hapësirë, për shkak se kemi raste kur kemi edhe lëndime të mjeve. Një jao pasi kemi ngritë çështjen këtu, një jao pasi kemi bo kërkesë për mbylljet ati kalimi, ka pas aksident një nxënësioni. Nuk është largë mendjes që mund të kemi raste edhe tjera. As ne, as policia sun po e nalim fluksin e daljes e nxënësve në atë hapësirë. Kemi monitoru ne, ka monitoru policia vazhdueshme për këtë prapë, po e thamë i falenderojmë, por pa u mbyllë ato nuk ka asë një zgjidhje në këtë përmirësime këtë gjëne. Është ta një situatë tjera. Dhe dojë që përveç një drejtarëve dhe duhe edhe policia
s'po ku të bëj rekomandim që prindrit afër shkollë kanë për obligim vetëm me i dërgu fëmijët në shkollë dhe me u kthye me i marë, jo të qëndrojnë në oborën e shkollës. Shqetësim tek ne është edhe kjo. Prindrit duhet t'i binë fëmijët edhe të kthehen në orarin e përcaktuar t'i marrin ata. Nuk po them se veç na pengojnë me prani, ato ka tani edhe konsumim duhanit pa numër, ka fjalë, ka diskutime, besa un kam dyshim që mund të ketë edhe persona të cilët nuk i takojnë fare shkollës tani, e që mund të jenë prezent ato, e që neve po na duhet më marr me ta. Kështu që këto janë dy sugjerimet që pres policia e Kosovës të ketë në fokusin e vetë, edhe të kemë ndihmesën këtë drejtim. Po një takim me drejtorin përkatës të nivel të komunës dhe do t'i rekomendojmë këto, do të kërkojmë që aja pjesë të mbyllët. Për njoftimin t'juaj drejtore dhe të tjerëve këto prezente, ne kemi një plan veprimi bazuar në planin strategjik që kemi lidhur me sigurinë në shkolla dhe në kohën kur është ndrimi i nxënësve. Atë ne kemi të saktuar edhe policë të uniformuar për mbarvajtjen e komunikacionit rrugor, se dhe me të vërtet prend që po i sjellin fëmijët aty me automjete, ndalen edhe në shërit qarkullus, po nga njëherë edhe në trotuar dhe blokojnë për ato gjysore, sa jenë ata aty, blokohet komunikacioni po dhe në fërsi të shkollës, dhe ne pikërisht për ato kemi caktu njësit e trafikut të kryeqytetit, në për fërsi të shkollave ku kemi informacione se po në ndodhë kë blokemi rrugëve dhe edhe vështërsim i pjesëmarrësve të tjerë në komunikacion për të qarkulluar lërshëm. Ndërso edhe së i përket të qëndrimit të prindve brenda borit shkollave, besoj që ju do ta zgjidhni me konsultim edhe me prind. Ndërso së i përket jashtë borit në rrugë do të mirëmi ne. Që besoj që do të zgjidhim edhe një herë ju falenderoj për këto dy çështje që ju ngret. Yeah.